Teksa këta fëmijë luajnë dhe argëtohen me njëri tjetrin. Disa moshatarë të tyre detyrohen të punojnë deri në orët e vona të natës. I tillë është dhe rasti 11 vjeçarit, të cilin e takuam ndërkohë që ai në ofrua për të nashitur aksesor të ndryshëm. Arsyeja ime është sepse nuk ka dalët me gjendje ekonomike dhe mamaja na ka braktisur. Edhe është arsyeja vetme që mund punojmë me këtë lloj, sepse të vjedhësh ose të bësh gjëra të tjera nuk ka gjë e mirë. Ai dhe motra e tij janë nxënës të shulqyer në shkollë, ndërsa në kohën e lirë punojnë aksesorët për të shitur gjatë darkës. Por si nis dita e tij? Nis duke bërë gjërat e njëjta në mëngjes, vazhdoi shkollën, mbar nga shkolla, vazhdoi mësimet, kam drekën. Pastaj pas drekës rri pushim, pastaj nga ora 6 vazhdoi dhe dal. Pastaj marr një pushim të vogël që vazhdoi ta haj dhe nga ora 6 deri në 8 mbaroi. Me shumë ëndra dhe dëshira për të ardhmen, ai na thot se nuk ka dëshirë të punojë më. Do ta lej, edhe nuk e di, por më pëlqen më ta bëj. Sepse disa njerëz më tallin edhe më lënë rahat. Edhe pse i vogël në mosh, ai ka një mesazh me shumë vlerë për moshatarët e tij. Mos i gjykoni njerëzit nga pamja. Sepse ato nuk i dini nga brenda se çfarë hallesh kanë.